shkruan Artan Fuga. More, si bëhet halli të shpjegojmë se Manhattani dhe Durrësi kanë të përbashkët asgjën? Si të bëjmë të shpjegojmë se Manhattani është qendra financiare e botës rreth Wall Streetit, kurse Durrësi nuk është vetëm një port zonal nga ana ekonomike? Çfarë grandomanie? Si t'ua shpjegojmë që qytetet vërtet kanë emrin qytet gjithandej, por ka qytete e qytete? Ka qytete industriale, qytete port, qytete turistike, qytete e qendra thjesht administrative, qytete e qendra të zonave bujqësore, qytete muze, qytete metropole të financave botërore e të tjerë. Ti ngatrosh me njëri tjetrin, bën katrahur, kujdes. Po qëse e do Durrësin si Manhattanin, sillni aty edhe bankat e mëdha botërore se ndrysh ajo popullsi aty, pa burime të mjaftueshme ekonomike, do të prodhoj krizë të rëndë pas një lulzimi 20 vjeçar, ku do futen në punë murator e kurthyesa e të tjerë. Tjetër burimet financiare të Manhattan një të madh financiar, tjetër ato të Lezhës, Durrësit, Gjirit të Lalzit. Ta bësh Durrësin mira vjeçar si qytet financiar, është si të bësh Firencën si Dubai, apo si të bësh Kështjellën e Krujës si superfosfati i Laçit. Kësaj i thon ti vesh dermën kujtesës historike të kombit, me një fjalë, ti heqësh petllën shqiptarit. Nuk ka nevojë dursaku të emigrojë se pa lëviz nga vendi aty tek Torra, do të ketë ikur në Dubai, në Manhattan, a ku e diun, emigracion në vend të vet. Çfarë bëjnë urbanistët që nuk tregojnë dallimet, apo ca urbanist presin të kapi dhëmbin ndonjë dhe aty, prit o tare, prit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.